Can I see the Ishim Sebashko and Octodior? Muzika pëngjall shpirtin, të shton jetën. Një shkrimtar i madh ka thënë, talenti është dhuratë, suksesin e bën puna, e bën pasioni. Dhe këtë punë dhe pasion ne e pam këtu me fëmijët tanë, të mrekullueshëm. Vajta në kujtimet e mia, në 46, isha fëmijë sigurisht, po krahasova të skenë atyre me këtë skenë këtu. Unë përvizua aty një perde, edhe dham një koncert, edhe unë recitova për herë të parë, vajza shqiptare, Latër Kuzën, Latër Shatën të Alex Qaqit. Dhe vërtet, vajza shqiptare e ka lënë Latër Kuzën dhe Shatën, por ama, vajza shqiptare e ja ku është, qa e ndrydhë kam qenë unë atëre, sa të qiltër janë fëmijët sot, që nga veshja, që nga guzimi, sa të qiltër, sa të atë gjallë që janë, sepse jo vetëm ti pruar koha, po është vetëm gjithë gjë puna e fëmijëve, pasioni, talenti edhe mundësia që krijohet fëmijëve. Faleminderit të madhe duhet t'ja dhe jo unë, po ne të gjithë së bashku ja japim zonjës Mira Karanqe. Pse? Kjo grua, kjo zonë, kjo nënë, në shtëpinë e saj e shikoni dhe vetë juve, në këtë gjelbërim, këto femë, ka kryo një skenë që unë themë është me e bukra se në gjdo skenë që kemi bërë. Një skenë me shumë dashuri, që ka kryo në borin e saj, në trollin e saj, në shpinë e saj, jep mundësi dhe jonës shqiptare me këtë shoqatë që po jeton, po mbretron, dhe gjdo vit po vinë talente të reja. Talente valtar të rinjë, këntar të rinjë, poetë, kjo është gje e madhe edhe është merita e zonjës Mira Karanqe, ne të falendrojmë nga zëmra, Mira, të lumte, shiko, nuk është kollaj e thanë dhe të tjeret, po ti ke pasion e dashurime, bravo të qofte, të lumte, e ke këthyër në aftë shpinë tënde, në këtë skenë kajtë të bukur, kjo nuk e krasoj të shi aftë për skenët të tjera, kjo e bërë nga zëmra, nga shpirt, me modesti, po me dashurit të madhe, jep mundësi këtyre talenteve dhe trofet që i ke dhenë dhe ato çmime do t'ju mbetet kujtimi më i bukur. Edhe unë e kam në atë mosh njështu dhe e ruaj me një dashurit, sepse është një lojsh stimulimi. Ajo të të tregoja e vajza që do bëhet këntare madhe, o e tjetit do bëhet aktor, janë ku e ka marrë të qmime e parë në filan dit. Kjo është gje madhe, kjo është gje bukur. Bravo të qoftë, ne të falenderojmë të gjithë nga zëmë, për këtë vullnet. U parë 7 vite me, edhe pse me shumë sakrifika. Me fali, unë festival sërë dhe do të mundësit e mija të shmandihen. Kjo është ajo anë dashuria që ke dhënë me shpirt. Po, a me shpirt janë, atë ditë e vojtë, me shpirt isha me juve, po nuk isha mundësia ty të njitë e shenat kodër. Si binte nënës dhe jo si binte njërës. Që që neve do të akomi prapë, do ketë koncertet tjera, takimet tjera, të falenderojmë nga zemra dhe të gjithë ju pjesë marës, du të akofë shumë pa. Shumëra, shëndet. Shëndet. Me në jetë samë të gjatë.